Përshëndetje të gjithëve, unë jam Altin Prenga, jam co-chef bashkë me vllajin tim Antonin tek Mrizi I Zanave, agroturizëm që njihet ligjërisht edhe nga Ministria e Bujqësisë nga Qeveria Shqiptare. Përveç tjerëve jam edhe pjesë e aliancës së kuzhinierëve Slow Food, edhe jam edhe themeluesi I konvivimit Slow Food Fishtës këtu në Fishtë të Lezhës. Sot do ju prezantoj me një recetë të një zonje, Granny Vida, që do na mësojnë se si bëhet laknuri tradicional me grosh. Ideja ishte ta organizojmë si masterclass, ku ajo na shpjegon neve, si gushtinjerë të ri, se si gatuaj një byrek tradicional me grosh, përbërë se si kemi zedhë janë tradicional të zonës tonë, janë autentik, janë të prodhuesve lokal, si që është ajka qumshtit, si që është mjeli misej, si që është grosha kallmet, edhe I pjesë e këtyre produkteve janë edhe tek arka e shijes. Këto video janë pjesë e projektit të FAOs. Projekti ishte ndarë në dy faza. Faza parë ishte ajo e përpilimit të një librit, fantastik për recetat tradicionale shqiptare, ku dhe ne kemi qënë pjesë për kontributin tonë për sa I përket librit. Pastaj faza e dytë është kjo e një realizimit të disa video recetave për të promovuar gjithmonë produkte tipike shqiptare dhe biologjike shqiptare. Tani do shkojmë të shikojmë recetën që ka përgatitur Granny Vida, edhe ku do marrim pjesë si masterclass gjithë stafi jonë. Ju ftoj ta shihni. Grosha kallmetit është grosha më e mirë për me bërë laknurin me grosh. Pas edhe ka kënë edhe grosh që orë e kënë thanë, me këtë njyre edhe jetë, me I grejnë ma vogër, edhe kënë e ba laknur. Kërëzit, po grosha kallmetit e shumë e mirë, edhe laknur I delë shumë I mirë. Në anën teme e maj mend të I ba laknur, edhe në mëra pa kënë e ba se nuk në ka arë fill, aja e mirë, këta ka dalë. Groshën e pastrojnë mirë. Groshën e bëjnë gjithë morin në të rrugë. Petën ku të hëllojmë një këtë masë që shto pëllë, këtë e marrim edhe me hëllë.